Miq të Pisk System, ju përshëndesim, uroj që të jeni mirë dhe uroj që gjithmonë të jeni drejt rrugës ndaj të mirës, për ta përqafuar atë dhe ushtofshi njerëzit pozitiv dhe që anojnë tek ajo se çka është në dobi të kësaj jete dhe po që ndaj kësaj jete, po të duam jetën, normalisht nuk kemi se si të shmangemi për të dashur njëri tjetrin. Një nga ato njerëz që e do të mirën është edhe Aleksi. Tashmë jo vetëm miki imi, por edhe juaj që vazhdoni, komentoni, komplimentoni atë fjalë, atë gjë se çka thot Aleksi dhe pyesni gjithmonë për mësuar më shumë. Aleks, të falenderoj shumë. Gjithashtu dhe unë, pëlqeu mënyra hyrja jote poetike. Jo, mundohemi, është diçka që realisht dua ta them atë, se ne jo shquemi, por e kemi rënë një farë dakordësie me njëri tjetrin që në fillim që bëjmë bisedë thjesht, bëjmë bisedë lirë dhe të themi gjërat realisht. Unë vlerësoj atë kohën tënde se çka është që nuk ka çmim sot, sado që njerëzit i vënë çmim kohës. Por kur e kuptojnë pastaj kur ikin vitet ose kur kryen diçka ose shkojnë e harxojnë kohën e tyre me diçka, thonë që ore bën edhe pendohen pastaj. Po më ka i kjo koha kështu as sikur, është edhe ajo shpreha që themi as sikur të kthehesh edhe një herë, të bëja këtë, të bëja atë, do bëja ndryshe. Dhe kam përshtypjen që edhe kjo as sikur është po vegële e atij. Po edhe kjo një lloj kurthi, sepse tani ti do kthehesh, e di që se ke mundësinë ta kthesh kohën mbrapa, po thjesht e thua sikur do e bëje më mirë. Po sikur ta bëje më keq? Po kjo është ajo, ai Chelsea, do po të kesh atë Chelsea-n, çfarë do të bënte? Pra njeriu është i predispozuar të bëj atë zgjedhje në varësi pikurisë, rrethanave dhe njerëzve që e rrethojnë. Prandaj edhe unë ndjem shumë mirë në ato se çka ne bisedojmë këtu, jo vetëm ne të dy me njëri tjetrin, por duke pasur gjithmonë parasysh ata që na ndjekin. Me temat që ne trajtojmë dhe mundohemi her pas here që të jemi sa më pranë dhe afër atyre me ato se çka mendojnë. Prandaj unë gjithmonë bëj thirrje që jo vetëm të na komplimentoni si gjërat e mira kur si do, ne jemi për të mirat. Po, edhe mund na shani burr. Po, edhe të na shani patjetër, edhe kjo është akoma më mirë, këtë e vlerësojmë akoma më shumë, por të na shani me baza, jo me fjalë boshet, na thoni vetë çuna këtu e keni fut kod, pra. Keni ose dua edhe që të na tërheqin edhe veshin, për shembull, si mund të ketë edhe momente që po, edhe vërtet ti mirë presim. Na thon për shembull që ore keni filluar me fluturu pak, ju ka bëj qefi, keni filluar mi bëj qefin vetes se po shkëputeni nga ajo, le të them. Por që të jetë gjithmonë me baza. Por pyetjet dhe sugjerimet për tema të ndryshme gjithmonë janë shumë vlerësuara për shkak se na e zgjerojnë atë pjesën e informacionit dhe temave që ndoshta ne nuk na shkon ndërmend. Ai është qëllimi, fakt. Sot do të kemi dy tema shumë të rëndësishme, Aleks, mua m'pëlqen edhe vetë si Altin m'pëlqen shumë. Jashtëmase i kam të veçanta. Një ndër to ne kemi të cekur pak, por më të veçantë kam të parën, me thënë drejtën. Edhe unë ta kam thënë si detaj, por dua, siç e kemi thënë që ne jemi të vërtetë në ato se çka themi, përdor shumë si shprehje, por realisht jemi të vërtetë në atë. Përpiqemi, po, mundohemi, jemi drejt asaj rruge, patjetër se luftë e madhe është ajo me ato që kemi gjithmonë. Ka sfida, çdo hap. Sfida në mendjet tona, jo pasherë ai që jep informacion, ai që jep informacionin tjetër, ajo është lufta që përballen gjithmonë, imagjino, çfarë mund ndodhi në kokën e njeriu. Koka e njeriu? Në trupin e njeriu, me njeriu. E di si është brenda kokës njeriu? Ngre ndonjëherë atë shikimin lart në qiell. Shikoni çik hapësirën kur është natë, sidomos. Ajo hapësira e madhe që s'ia shef fundin, ashtu është dhe koka e njeriu brenda. Ai shumë ka kapacitet që mund të mbaj, po edhe ai shumë lëmsh mund të bëhet. Sa atje kur ngrem syt lart neve janë gjërat e sistemuara. Po. Janë në një rregull. Ajo atje kjo këtu nuk përplasen, nuk kanë fërkime me njëra tjetrën, po te truri i njeriu ndodh ajo gjë. Ato përplasjet, ato fërkimet, ato lëmshet. Edhe gjithë qëllimi është se sistemi për atë punon, që ta bëj lëmsh të trurin e njerëzit. Që mos ketë t'ja gjej fillin edhe fundin. Pra, që të kuptojmë, është e nevojshme, duhet që ta ngrejmë kokën her pas here lart? Që të kuptojmë se sa e rregullt është ajo që është lart, ndryshe nga ajo që është poshtë. Po, jo, mirë e lidhë, domethënë. Ashtu duhet jemi edhe ne në mendjen tonë në një njëjtën rregull që shohim kur ngrejmë syt lart. Aty çdo gjë është e sistemuar. Nuk ka çrregullësira aty lart. I shikon çdo gjë në vendin e vet, lëvizjen e vet, nuk humbasin ato, nuk dalin nga orbiti i tyre. Po mirë, po bëj një tentativë, a ka tentativa?
po kaloj pak më lart si mendime. Ka tentativë për t'i bërë në mënyrë të çrregull dhe ato lart, me këto që shkojnë në hapësirë me apo deri aty nuk ka arritur ligësia e njeriu sot. nuk ka shkuar, s'ka shanse. Janë deri te raketat, po mund coptojnë në i cop hane aty deri aty janë, jo që të prishin sistemin diellor e këto ose galaktik. Deri aty si janë. Është shumë e vështirë. Po të kishim po ta kishim mundsinë do e kishim bërë. Do e kishim bërë patjetër. Sigurisht që do e bësh. Madje ato ndoshta edhe e mendojnë, ne bëjmë një tani le të themi duket sikur i shërbyen pak atyre se ja çuan mend. I dham ide thua? I dham ide. Po jo, shiko tani ju bëjni skip kësaj pjese. Edhe kalojnë ide, mos ja çoni atje. Alex, unë nisem fakt për të thënë tjetër gjë që ajo që si më ka ardhur kjo ideja e kësaj teme që të kam propozuar para disa ditësh, më ka ardhur nga ora 2-3 natës, isha shumë i ngarkuar, jo si isha rënd, pra nga ana emocionale, por kisha shumë mendime që më vishin kokë. Atë lëmshin që tha, lëmshin, po, jo po kjo, jo ajo, po pse si duhet bëj të tjetrën, po prit se kam atë tjetër, shumë gjëra në kokë domethënë. Por nuk është se kisha shqetësime, le të themi emocionale, por ngarkesë, isha shumë aktiv domethënë. Po orët e natës janë më të mira, se je gjetë veten më kollaj. Isha qetë, pra është ai moment që ti qetësohesh, por ngarkohesh akoma më shumë për të bërë gjëra të tjera. Edhe më erdhi ideja, edhe kapa telefon direkt e shënova, thash mos miki. Mu rikthye kjo tema e ëndrave, për të diskutuar për ëndrat. Ëndrat, po. Se ishte jo si po shija ëndra, pra nuk është se kishte lidhje që un pash një ëndër. Ishe zgjuar kur erdhi kjo ide. Po thjesht po ktheom një anë, ktheu nga tjetër, po s'po nxinte, nuk po merrte gjumi. Thash ore sa burdi, e ke menduar ndonjëherë, pra ne si ndodh me ëndrat, pra që ndoshta e bëj edhe si pyetje pak më vonë, pra ka njerëz që ndoshta e ushqejnë veten që të shohin një ëndër që t'i zë gjumi? Po jo, ato ose si implementojnë vetes një ëndër. Kishin mundësi ta bënin atë gjë, do e bënin. Po edhe ajo do arrihet, po e arrisin avash ato. Do të thonë duke të futur një çip te koka aty ato. Po, ka ndodhur me ato që vjen, ka nga ato që vjen ato kështu. Po, fiks, që bllokojnë komplet aty, futen te ajo bota digjitale atje. Ose muzikë, për shembull, që fusin vendosin muzikë nga ato, çfarë quhen ato? Chill out, këto relax këto gjëra, po, ose të fusim në natyrë, për shembull, gjojnë veç cicërima zojsh, zhurmat e ujvarave, dallgët e dedit, erën e këto gjëra kështu edhe futesh ti kalon një botë tjetër. Ka rast që edhe shkëputesh komplet. Po patë atë furinë e mendimeve që si kontrollon dot, as ato s'bën ndërmend. Nuk bën ndërmend patjetër. Ajo domethënë edhe pa gjumësia që shumë e vuajnë këtë gjë është pikërisht për faktin që janë ato mendime të pakontrolluara, vinë edhe nuk i ndalon dot. Njëra vjen mas tjetrës. Vjen ajo tjetra pastaj. Ti mendon se e zgjidh atë të parën, të vjen ajo e dyta, përqendrohesh te ajo e dyta. E ti kën gjumi dhe zgjoh edhe mëngjes pastaj i ke syt poç. Po, zgjohesh pastaj me 10 minuta gjumë, edhe ka moment në fund fare kur je duke u zgjuar, domethënë pse se nisi dita ti pse do flet. Edhe asgjë nuk zgjidh, mendon sa dush. Nuk zgjidh. Më keq bëhesh. Ti kjo vjen ndoshta për shkak se ti jep vlerë këtyre gjërave. Pra i kushton rëndësi. Po. Nuk duhet i kushtosh, duhet i injorosh. Fiks, e ka tamam. Vështirë e lehtë mund të jetë. Është e vështirë apo e lehtë për ta menaxhuar këtë? Ajo ndodh edhe kur je zgjuar, kur fiksohesh për shembull një problem me një hall që ke. Po. Duhet gjej sekretin e asaj gjëje. Domethënë është një klik që i bën vetes në mendje, po duhet ta zbulosh se si funksionon ai kliku. Është një siç shtyp atë çelsin e dritës. Po, jo, nizet dhe reagon direkt. Fiks, është një klik i vockël, po duhet ta di se si ta përdorësh atë. Është thjesht për të gjetur këtë kliku? Atë nuk ka libër që ta mëson atë zbulon vet. Duhet ta zbulosh vet. Po. Por po të punosh, po ta kërkosh e gjen besoj. Po, patjetër gjendet. Ekziston, është brenda edhe ajo. Është brenda. Tani të rikthehem, çfarë në ëndrat? Çfarë do të thonë njëga, çfarë shpjegimi ka? Ëndrat, nga se vin, si i bëj gjithë pyetjet tani do ikim kështu pastaj. Jo, mirë i parashtron se këto pyetje që bën ti, mundësisht janë dhe pyetje që i kanë ata shikuesit tanë. Po patjetër. Ato tani, sipas atyre që kam lexuar, se nuk është se po shpjegim gjëra këtu. Ëndrat kanë 3 burime. Burimi i parë është që ta jep Zoti. E dyta është që i ke nga vetja. Dhe e treta është ai armiku. Ai sukuqi. Po nga vetja, okay, le ti marrim të treja me radhë. Si është ajo që vjen nga Zoti? Ëndra që vjen nga Zoti. Ajo është shumë e rrallë. Do të jesh me fat sikur të ndodhi një herë në jetë ose 2 herë maksimumi në jetë po të ndodhi, ajo do jesh shumë me fat që ndodhi.
Herë një jetë, prapë je me fat, pra mund të ketë raste që ose me fat njerëz në thonjza se ne s'besojmë te fati. Okej, e qartë. Pra mund të ketë edhe njerëz që ndoshta nuk mund t'i rastisi që të ketë ëndër nga krijuesi, nga Zoti. Po, qëllon. Ka njerëz, Ka, po janë ekstremisht të ralla. Ti vetë ke pasur nga Zoti që ti mund ta konsiderosh. Edhe si mund ta arrini ta kupton që është ëndër nga krijuesi. E bën ai që të bindi ty që ai është prej atit. Domethënë ke një lloj sigurie. Ndihesh në paqe. Po mund të ketë njerëz, ka njerëz që për shembull janë shpallur dhe profet për shembull, kam unë po i kanë nga ajo burimi i tretë. Burimi i tretë, Mundësia më e madhe po. Pra ku është diferenca? Si arrit të kuptohet? Ti vetë si Alex nëse vjen dikush thotë këtë ose dikush tjetër që s'ta thot për ti e kupton që ka një ëndër nga vetë krijuesi. Po ai kujdeset që të ta japi atë sigurinë e plot që ti mos dyshosh që ka diçka tjetër. Po është direkte prej atit. Kur zgjohesh ke një lloj paqe, ke një qetësi, ke një ngrohtësi brenda në trup. E ndjen që është prej atit. Po ai preferon që ti mos ta besosh atë ëndrrin kur ta thot për herë të parë. I pëlqen ajo gjë, që ti ta refuzosh. Sepse kjo tregon që ti i kalitur, di se si funksionojnë ëndrat. Se ajo terreni që quhet ëndra është terreni më i preferuar atit burimit të tretë. Ai funksionon, vepron shumë të ajo pjesë. Kemi thënë në emisione të tjera, vepron te sektori i imagjinatës. Te imagjinata aty e ka qef shumë ai vepron atje që ti bëj njerëzit lëmsh. Po. Duke i futur ca gjëra që ti se kupton, pa i po të fut një olluk në një kanal që të ngataroj ty nesër pas nesër. Po që t'i kapim një nga një, është pra nga Zoti vijnë që janë shumë të ralla, kur është nga vetja jon, janë ato ëndra që neve shohim. Që mund të jenë pjesë, mund të jetë vazhdimi i asaj se çka ke bërë ditën apo? Po, ka lidhje me ato që ke bërë gjatë ditës, e ke vrarë mendjen, e ke shtrydhur për një diçka që s'po i jep dot zgjidhje, edhe reflekton në kur je në gjumë që trupi dhe mendja është relaksuar në ato momente. Kjo është një ndërhyrje. Kjo mund të jetë edhe shumë pozitive dhe ndihmuese nëse ne gjatë ditës për shembull mendojmë pozitivisht ose për t'i dhënë zgjidhje diçka që është me vlerë, qoftë për vetë dhe për pjesën tjetër të shoqërisë ose edhe për njerëzit që kemi pranë, ëndrat ndihmon për t'i dhënë zgjidhje. Jo, nuk do të thoja që do ishte zgjidhje patjetër, ose nuk është zgjidhje dhe fare. Po thjesht është pasqyrimi i asaj që ti e ke vrarë mendjen gjatë ditës, e ta shfaqe gjatë natës, se mendja në ato momente nuk është 100% funksion, mund të jetë 10-20 maksimumi % funksion. Edhe trajton këtë pjesën e asaj që ty të ka munduar gjatë ditës. Është e thjeshtë fare kjo. Por nuk është se do të ketë ndonjë domethënie patjetër. Kurse ky treti burimi i tretë e ke më të shpeshtën. E ke intensive. E bën atë gjë ai. Sidomos kur ti qëndron drejt, kur je njeri i mirë, kur je njeri i sinqert, kur nuk do t'ja punosh tjerëve, do të ndihmosh të tjerët. Okej, pra, mundoheni të mos jeni drejt që mos sulmoheni nga ai. Tani jo, nuk është kjo këshilla që duhet japim. Se kupton se ai i ka xhelos njerëzit e mirë, sepse njerëzit e mirë ngjajnë me Zotin. Ai do që t'i ngjajmë atit. Po. Edhe të fut kështu dyshime gjëra, domethënë që shiko se të shfaq një ëndër me një familjarin tënd, sikur të ka ftuar në shtëpi e zenj, edhe te kuzhina atje po të gatuan atë drekën që të ka ftuar atje, po i hudh një pikë helm. Edhe ti pa kur dëgjosh dhe dyshosh për atë. Të fut domethënë në fërkime në përplasje që ti të dyshosh atë, ndërkohë që s'është për të dyshuar fare. Ai ta bën, ta mbjell atë fare në dyshimit. Pa, a ka njerëz që nuk shohin fare ëndra për shembull? Tani në gjithë jetën sa jeton njeriu do shofi një herë, 2 herë, 5 herë. Ti mund thua që a ka njerëz që nuk shohin shpesh? Nuk shohin shpesh. Që kalon një farë kohë shumë e gjatë dhe nuk shohin ëndra. Ja unë bëra kopa para ëndra për shembull. Po pse? Pse shkoj gjatë kjo më Pse ndodh kjo? Po ai kurrëzion është njëri që se vret shumë mendja, domethënë nuk është se i gërmon më shumë se ç'duhet gjërat, i merr thjesht. Pra, e kemi edhe deri diku e kemi edhe në dorë vetë këtë pjesë? Po, është ajo jo. Ti i njëru gjithë domethënë. Jo, thjesht ti marr me sportivitet, se po ti marrësh nuk jep rëndësi dur. Çfarë ndodh me këtë jetë? Unë e kam pas gjithmonë si parim këtë gjë. Domethënë mos i merr gjërat seriozisht. Se po i marr gjërat seriozisht, e ke të sigurt që do të çmenesh i ditë. Do të shkosh te pesa. Të mos e thuaj se pastaj do thonë njerëzit edhe për të siçka themi ne mos ta marrin seriozisht pastaj. Edhe kjo është një gjë. Duhet specifikuar këtë. Kur them mos i merrni gjëra seriozisht, kur kemi një konflikt.
Mos ta marr mendin atje, domethënë. Po, mos japë rëndësinë e dur, pra, mos japë domethënë- shumë rëndësi që të vëmendje le të themi, do të mundohemi që ta zgjidhim në mënyrë më të paqt. Po, edhe Ose ndoshta edhe kur jemi ne jo fajtor, prap të jemi ne ai që tregojmë tolerant ose të rriqemi, po. Po, ajo është më e mira. Kjo do të thotë që ti si jep rëndësi asaj. Hiqe, kaloj. Mos e merr kaq seriozisht në këtë kuptim, pra. Po, domethënë u bë ajo, hiqe, mos e marr mendin atje, mos të rrit ta gërmosh tani. Po shi ajo që tha, mënyra se si ma tha, po unë do e ruaj momentin që do ja kthej atit që të marr atë hakun tim. Këto dëmton njeriu. E tresin nga pjesë hakmarrja këto, xhelozia, smira, të fut të ushqen doza negativiteti. Po, negativiteti ti mendon si po i bën dëm palës tjetër, por i bën dëm vetes më shumë. Normal që vetes. Se kemi një shprehje, ka thënë dhe një shëntori jon që mua askush nuk më bën dëm nëse unë nuk dëmtoj veten time. Kjo është, mbaroj, u zgjidh. E mbyllim miq këtu, ju përshëndesim, faleminderit shumë që ishit me ne sot. Ky ishte podcasti. Ky ishte goditur kjo sepse ka thënë një i madh, është ati më i madh kishte se ai që ka thënë këtë. Nuk arrit të më dëmtoj asgjë nëse unë nuk e lejoj të dëmtoj veten time. A ka njerëz që arrin ti shpjegojnë ëndrat? Që ti kuptojnë edhe të shpjegojnë, të japin për shembull çfarë do të thonë që ka pasur ëndra. Ka njerëz që janë të fiksuar që shohin diçka dhe ja tregojnë të tjerëve nesër dhe duan me dojë mos që të kuptojnë çfarë mesazhi ka dhënë ëndra. Tani, sipas prap atyre që kam lexuar, e këshillueshme është mos i kushtosh rëndësi fare. Mos i kushtosh rëndësi. E pe iku, mos ju kthe, të fillosh të analizosh. As vetë mos e mendosh se vjen edhe kur ti do ta rikujtosh, të vjen edhe zhurmshëm ajo ëndra. Të vjen pjesë pas. Po varet çfarë intensiteti ka pasur, domethënë se ka njerëz që i përjetojnë ëndrat edhe zgjon ndonjëherë me edhe një lloj kështu ankthi. Goditje. Me atë që pan aty, çfarë ishte kjo thon? Kjo ka ato që çojnë direkt fare kështu ngri. Po, shikoj. Sa është ëndra më e gjatë që zgjat? Ëndrat zgjasin punë sekondash. Në sekonda. Dhe ty mund duket sikur ke pa një orë. Pa edhe me ditë, sikur i kaluar. Sepse është ajo shpejtësia e mendjes quhet. Shpejtësia e mendjes. Sa që është edhe shpejtësia e mendjes? Po shpejtësia e mendjes është e frikshme fare. Shpejtësia e dritës është breshk para shpejtësisë së mendjes. Çfarë thumë? Po. Po sa përqind të shpejtësisë mendjes mund ta themi përdorim ne apo ne e përdorim, por prap nuk ja dim vlerën se sa përdorim. Njeriu, pra ne, ti, unë, sa mendojmë ne si përdorim nga shpejtësia e mendjes? Nga kapaciteti i mendjes tonë sa përdorim zakonisht. Ne përdorim një përqindje shumë të vogël. Ajo janë disa pjesë të mbyllura ato trurit që ato po arritën të hapen ato, njeriu fillon i shikon gjërat komplet ndryshe pas këtë botën. Nuk i shikojnë siç i shikojmë në të përditshme siç e thot televizori, është komplet lart të gjërave. I shikon nga lart gjërat. Po ëndrat. Nuk është arritje e jona. A duhet të tregohen ëndrat? Pse thuhet një shprehje që ka një pjesë që tregojnë shumë, që diskutojnë me miqt, me shokët, me kolegët, me të afërmit, i pyesin ore pash këtë ande këtë. Po ka një pjesë që thonë mos e trego se po e tregove do nuk realizohet. Jo, nuk do të realizohet, por do të realizohet ana e kundërt. Ose po pe flori, ose po pe fekale aty do të realizohet që çfarë gjone këta në besnikë. Kalon të fasa. Është besnikë, kalon besnikë. Kalon të besnikënia pastaj me këto gjëra. Po nëse dikush e diskuton sepse ka një lloj shqetësimi, sepse e tronditi siç tham, edhe do ta ndaj me dikë. Pra, ka edhe nga ata që thonë që ëndrat e mira, ata që janë pozitive, nuk do t'i tregosh se do të shkatrohen. Po, do të prishin edhe zobon. Po ato të këqijat po i the një ëndër të makthi ose gjëra kështu që mund të jenë frikshme, tregoja ku ti. Këshilla është mos i kushtojmë fare rëndësi. Mos i kushtojmë rëndësi fare. Që mos të zgjatemi te kjo pjesë, mos i jepni rëndësi, lërini të kalojë. Siç ndodhi dhe ato konfliktet midis njëri tjetrit, dhe atyre mos i jepni rëndësi, lërini dhe ato të kalojë, merrni gjëra të butë, thjesht. Edhe ajo e para që prekëm nuk është nevoja të kthehemi në kohë siç e bëjnë ca pyetje. Nëse do kthehesh në kohë, çfarë ishte ajo që do ndryshonit në jetën tuaj? Thot ajo me mikrofonin atje. Zoti na ka dhënë gjithë atë jetë, gjithë atë kohë për të korrigjuar çdo gabim, çdo fatkeqësi që kemi bërë në të shkuarën, nuk është nevoja fare të kthehemi në kohë. Po kjo mund të jetë një formë pendese. Edhe ai gabimi që ndodhi dikur është ajo që na vjen sepse tek e fundit nga gabimet mësojmë. Po. Edhe ajo ka pasur të mësojmë, jo të kthehemi pra. Po për çfarë? Çka thash, për mësoj atë që ke bërë. Po, fiks. Korrigjoj edhe pikë mbaroj. Nuk është fare pse ta ndërrojmë neve.
Jo, po ku gjim neve atë makinën që të kthehemi në kohë. Mundoson udhëtimin në kohë, siç kanë bërë ca filma Po, kështu. është e filmi, po. Edhe nuk fare, e rregullon tani. E kuptove që ishte gabim. Korrigjoje, ndryshoj, pozicionohu ndryshe. Pik, mbaroj. Kështu dhe puna e ëndrave, iku lëre fare, mos kushton rëndësi. Po këto që skandale, libri i ëndrave, këta që lexojnë ëndrat, përkthejnë ëndrat, shpjegojnë ëndrat. Këtu pastaj nga që njerëzit e vuajnë këtë pjesë dhe nuk di çfarë përgjigje t'i japin, fillojnë kalon në biznes ajo pastaj. Kalon biznes. I përdorin disa keqdashës që çdo gjë e deshifrojnë në para. Edhe bëjnë libra, bëjnë emisione, dalin në televizor aty, dalin ca matrapaz aty edhe thonë shiko se kuptimi i asaj të ëndrës është kështu, e lidhin me yje. Kalon astrologjira pastaj. Në filxhane, gjëra të tilla kështu. Letra tarot, letra bigjozi, po shikoja njënën dje aty TikTok, thoshte ajo po e bënte me letra bigjozi atë muhabetin ajo. Edhe thoshte shiko se këtu, po shikoj një rrugë të mbyllur këtu, po është një person me gërmën. Si dëgjoj njerëzit të vëllë që thoshte. To imagjinata kështu boshe, domethënë edhe as pak kreative, kupton, nuk ke aty s'ka as kreativitet që të paktën bëj me qesh, ose ti të lidhesh gjësh që po dëgjoni histori i fabull për shembull ose ku diun një pjesë të vogël tregimi, le të themi, në mënyrë se si ajo po mundohet ose tenton të lexoj letrat. Është qesharake fare mënyra se si e trajton aty se nuk të mban, as karikume që të thush të Po, japin një lloj emocioni. Po, këtë lloj emocioni paktën nuk po i kushton rëndësi që ti të marrësh, ta marrësh seriozisht atë siç thot, po thjesht prokureshi po dëgjon thuar për çfarë historie, çfarë tregimi do të tregoj, çfarë fabule ka kjo gjë. Pra, edhe ti aty është një rrugë këtu, po në fund ka rruga dali i bari dhe i bariu atje kishte 20 dele, po nga 10 nga ato 20 delet ishin aty komshiut, po i komshiu aty nuk ishte fare banor aty. Po u kthye në shtëpi me 10 dele dhe çka kuptimi ka kjo se i humbi gjysmën. Po. Edhe i thoshte. Edhe ato delet lidhen pastaj, po ato delet janë 10 delet janë 10 shokët tuaj, ato që po ta fusin, po ta bëjnë, ndërtohen. Që hiqen si dele, po janë ujshën nga mbrapa, janë të veshur të tillë, kupton tani aty imagjinata shfrenohet. Ti bësh pjesë e kësaj. Ti fillon mendon, pra kjo është pjesa, ai kurthi që këto përdorin. Sa të fusit ai ulluku dhe ti delen e bën ujë, ke bë krokodil, jep forma ndryshme pastaj. Kështu edhe thoshte ajo atje, shikoj se këtu është një person A. Po është e vërtet kjo që po them? E mund ishte? Po, ishte zh. Okay. Edhe shive çka kurthi përdorte kjo zonjushe që po trajtonte këto letrat e bigjozit atje. Është e vërtet kjo që sapo thash tani apo ka ndonjë kështu ndonjë ndryshim? Shive tani për konfirmimin e saj. Po, si po e pashkonte që ti thoshe diçka ajo dhe ti më shonte ajo pjesa që ja konfirmoi. Okay, aty kapi gjeti terreno edhe biri pasi. Do të thon po luante në mënyrë shumë dinake. Dinake, jo, nuk është fare dinake, se ti ke kuptuar për shkak. Kur e dëgjon thu ti të vjen me qesha duket shumë qesharake si gjotën. Jo si të vjen me qesh për shkak se duket komike, por duket qesharake. Okej, duket qesharake si nivel, por ajo dinake për shkak se personi që ka shkuar që merr kërkon këtë lloj shërbimi, se do e konsideroje shërbim dhe është i fokusuar. Pra është fokusuar nga realiteti dhe është fokusuar për të ushqyer me atë gjë. Ai ka shkuar me këmbë të veta për të mashtruar. Por me ide që po gjen zgjidhje, kupton? Po, gjithaj është. Pra, aty thuj ç'a dush. Thuj ç'a dush nga ana tjetër. Edhe po ç'a përdorin këta mjeshtrat ose mjeshtreshat? Këta, domethënë, ushqin atë pjesën e kuriozitetit. Luajnë me kuriozitetin tënd. Sa po shohin që ti po bickon, si ai peshku tek Aremi atje, aty më shon më shumë. Hop, zuri. Hop, po bën hapje, quhet kurreshje. Edhe aty ta ushqen më shumë aty që do të mbaj më fort pastaj. Edhe ti pastaj do dhe nesër, do dhe pas nesër. Prit se tha ca gjëra që mi lidhi, ndërkohë që ai ka peshkuar, ti ke thënë ca gjëra ja ke konfirmuar, edhe po ti paraqet sikur i ka zbuluar. Kupton si luajnë. Këto janë komplet, edhe të fut ajo bota imagjinare pastaj, që është terreni aty tjetrit i preferuar. Aty ai i xhaj ka bë gati kur ta ka dhënë si ëndër, xhati shkon pastaj ta plotson edhe kjo. Shkon te ushtarët e atit, si kuqit atje, edhe ai të mbërthen avash pa kuptuar. Vazhdo ti pastaj harron jetën, harron veten, harron njerëzit që trefojnë edhe lidhesh me atë mikeshën tënde të iluzioneve dhe imagjinatës shfrenuar që ka fut me kurth aty që ti nuk do të ushqesh më, se bëhesh pastaj kur ti krijon varësi nga kjo, se ka njerëz që kanë krijuar varësi. Po, patjetër. Krijon varësi nga këta dhe duan e kanë shumë nevojshme që të jenë pjesë e këtyre, që të dëgjojnë mashtrimet. Nesër pastaj duan dozën ato. Duan dozën, po. Shikoni për shembull filmin Lizën në botën e çuditërave, se ka dalë versioni i ri tani. Futet ajo vrima e leprit ajo aty, bie aty brenda, edhe pa pritur gjendet në një botë imagjinare
me shumë ngjyra, me shumë krijesa, me forma të ndryshme atje, ata të bëjnë dhe këto. Të fusen një botë imagjinare dhe ti nuk ja gjen më dot atë vrimën e lebrit që dalesh më qenë, që të çlirohesh. Të mbajnë aty. Edhe për këtë, prandaj thash Acarova kur e pash këtë gjë, nuk po qeshja, po për nivelin ishe për qeshja. Po, për nivelin e kisha fjalën. Po acarimin e kisha domethënë që kjo po mashtron njerëzit me vedije. E di shumë që po mashtron njerëzit. Ajo po më dha, por edhe njerëzit nuk e edhe një keqardhje për njerëzit. Për njerëzit, po. Që si besoni këtyre gjërave, o njerëz, sillin e mendjes. Kush janë ata që bëjnë parashikime dhe zbulime dhe zbërthime këtyre gjërave? Ose je një njeri i shenjtë, ose je një njeri i shejtanit komplet. Këto të parat janë të rrallë, ata të dytët janë nga shenjtët ka, nga njerëzit njerëzit e Zotit. E Zotit. Po. A ka që merren me shpjegime ëndrash? Pra, a është e lejueshme nga ana e krijuesit të ketë shpjegime ëndrash? Ata janë gjendje, ata e kanë atë hapin e madhe që të çat fillim të mendjes. Ato i shohin gjërat nga lart. Ato sapo të shohin ty të thonë që atë që erdhet do të më thuash, hiqe nga mendja. Këtë thonë. Lëre, zhduke. Mos je rëndësi. Ato të skanojnë sapo të shohin. Por, okay, a mundet luftohet kjo vetëm me këtë që duke thënë tjetrit që hiqe nga mendja, në vlerësoje, largoje, mos jep rëndësi etj. Po tani ti shkon me besim të plot tek ai që do marrësh këshillën më të mirë të mundshme, edhe duke ditur që ai është njeri i Zotit, do e marrësh parasysh gjërat e vështira janë ato që janë më të mirat. Po, do e marrësh parasysh që ajo fjalë që ai do nxjerrë nga goja është fjala më e mirë dhe e duhur për ty. Sapo të thot ai, hiqe, mos e vrit mendjen për atë pjesë, ato ëndër që pe dje. Ato ëndër që po shikoj këtu e i javë. Se insiston ai bën këto, që ta ngulisi mirë e mirë. Ta po me seri. Po, me seri, po, e pasuroni, jep më shumë ngjyra, jep më shumë ndërlikime. Edhe sapo të thot një njeri i Zotit që hiqe nga mendja të mos u merr më, ti e merr të mirëqen aty ose zjat më, nëse do këshillën e mirë. Pastaj nëse do dëgjosh këta që dalin për televizora. I kam te i kam baneve. Këta që dalin aty dhe mashtrojnë njerëzit se shikoj lëvizja e yjeve, lëvizja e kot më kot aty. Pra, po shoh që po orienton bisedën pra për sa përket ëndrave dhe parashikimit ose shpjegimit e tjerë. Astrologjia që e quhen ata. Është për astrologji, pra do ta orientosh po këtu, është po një farë mënyrë, është po astrologji? Po janë degëzime. Po parashikimi i horoskopit le të themi? Po, shikoj, edhe letrat, edhe këto. Po patjetër, letrat por edhe ëndrat mund të kategorizohen në këtë formë? Po, në këtë rrugë. Këta e trajtojnë që të kategorizohet aty në atë pjesë. Leximi i letrave, zbërthimi i ëndrave, astrologjia, gjitha këto janë degëzime që kanë të njëjtin trung. Kupton? Një burim kanë. Po. Nuk të kapi ty me këtë lloj karemi, të kap me të karemin tjetër. Po. Siç bën një peshkatar atje, ai ndryshon, njëri ka krim, njëri ka flutur, njëri i ndryshon. Varet nga lloji peshkut, varet nga lloji detit, i liqenit, i lumit. Po. Siç i ndron një peshkatar i mirë ato karemet që i përshtat, sipas rrethanave, kështu bën edhe këta. Po nuk të zurit astrologjia, do të kapit e ëndrat. Po nuk do të kapit e leximi i letrave tarot, bixhozi e këto me radhë. Janë gjitha kurthe. I përkasin ti Cukuqit. Të gjithë këta me dije apo pa vedije i çojnë njerëzit tek ai. Edhe aty fillojnë probleme pastaj me shtëpinë. Si fillojnë probleme? I hapin derën këtyreve, se ata janë ushtri ata. Ata dalin, hy batalioni aty edhe. Po, edhe pa pritur ti fillon e ke konflikte pa pritur me gruan, kalamojt nuk po të binden më, kupton, fillon e agresohen, nuk të dëgjojnë. Se ti nuk kupton më pastaj. Ti je shkuar në realitetin, nga merr kjo, po ndërkohë që ti ke boj punë molle valla, duke shku vetë ke dora ujkut. Po nuk e çon kur mendin, domethënë që këto erdhën si pasojë e asaj që ti. Po, patjetër. I të drejta më ta mbulonën, ta mbyllat e. I dhe të drejta më. Perde. Po, i ke dhënë të drejta, i ka hap derën në burg. Kanë hyrë në shtëpi, nëpërmjet teje ata vinë rrethon se kanë të drejta mbi ty. Edhe bëjnë lëmsh gruan, kalamojt. Tigranin. Dilbarash janë në zonën. Jo tani, pastaj. Pastaj po si të rregullojmë nevës. Kupton ti? Kupton më? Po ikva tash si kanë punën. Ne po flasim për të bëjnë lëmsh me mendimet. Aty fillon ai lëmsh i mendimeve, që atje kur shikojmë lart neve është çdo gjë e rregullt, e qartë. Ata vinë këtu ta bëjnë, se dhe mendja sa është më e madhe se universi që shikojmë aty. Ka kapacitet pa parë mendja. Është ndërtuar në mënyrë të tillë që ka super kapacitet. Po neve bëjmë lëmsh me zgjedhjet e gabuara. E kufizojmë vetë, pra e vendosim vetë perden. Nuk dim ta përdorim. Nuk kemi eksperiencë. Janë këto elementë, këto faktorë që ndikojnë ndoshta që
Pra dikush që nuk është indikuar nga këto rrymat ose forcat e çfarë mund të jenë gjithë këto elementet. Po më forca janë, forca djallëzore janë gjitha. Djallëzore, pra dikush që nuk është indikuar nga këta, si është raporti i veprimit të mendjes tij nga një tjetër që është. Pra ai që është edhe ai që s'është. Që është indikuar, pra mendja e atij që është indikuar nga këta forcat e errta, dhe mendja e atij që nuk është indikuar. Si vepron? Vepron më ndryshe? Po patjetër, ai që e di këtë luftën që ekziston, e njeh që është në gjendje ta njohë armikun, ai është në gjendje edhe si ta luftojë armikun. Po kush është arritja më e madhe e djallit? Të bëjë njerëzit të besojnë se ai nuk ekziston. Nga momenti që ty të ka mbushur mendjen se ai nuk është dhe i përket një prallë, i përkiste koncepteve të mesjetës, se ky është ajo ideja që po kalojmë tani. Po këto janë gjonat kalume, njerëzia ka përparuar. Jemi në 2025, kur ma thonë këtë, jemi në 2025, çfarë pastaj jemi 2025? Mo në lëmshin më të madh është ky 2025 që na e bën sikur. Sa brava botë që ngel ti. Shumë i vjetër, shumë i lashtë. Ky është koncepti. Me të thënë drejtën, jo, për ta lidhur, për ta mbështetur te, jo më lart se sot, pata një rast që kisha një temë tjetër për sa i përket destinacionit dhe rrugtimit drejt destinacionit, pra kush është më i rëndësishëm. Ishte pyetje le të themi filozofike ose edhe psikologjike, që lidhet me jetën sociale të çdo kujt, me ecurinë që ka në jetë, rrugtimin e tjerë dhe ato se çka ka menduar për veten për të ecur dhe ku ka shkuar. Një ndër to del edhe një zotëri aty që flet që mos i besoni askujt, që është shpreha që as rrobës që ke vesh nuk duhet t'i zesh besë. Sa më larg etj, po ishte pak një gjuhë që deri diku e kishte edhe personale nga eksperiencat dhe historitë, sprova që ka kaluar në jetë edhe me njerëz të tij të afërm derisa e orientoi bisedën që edhe vllajt dhe motrës. Dëgjova, po, ishte interesante ai. Por edhe kaloi pastaj ke pjesa edhe e magjisë. Se dëgjova. Kaloi pjesa edhe e magjisë, ja tha që më kujdes se këta njerëzit e tu janë ata që janë armiq kryesorë që të bëjnë edhe këto gjëra. Po, edhe këtë dëgjova, po. Është e vërtetë ajo. Po, shiko, Cmira. Por e quajnë se nuk e çova deri në fund. Atë e quajnë sa mbrapa botë që ajo çfarë thotë kjo, akoma ka njerëz që flasin këtë formë. Ai ishte më i saktë nga shumë që kam dëgjuar deri më sot. Ai ra pikës, ai kapi aspekte domethënë që në fakt edhe ishte koshient atë siç ka po thoshte, tha unë di që do më gjykojnë njerëzit, do të them po them vërtetën. Premje ke voton 100%, big up. Edhe kush Aleksi që s'ka votuar, thotë nuk votoi edhe por votoi. Po, që s'ka votuar ndonjëherë. Pra, pse pajtohesh me zotrin? Unë po bëj deri diku një pyetje. Jo, e dëgjova dhe mu duk komplet normal si njeri. Nuk është se kishte mund t'i vëj atë nofkën që ka shkallu ka rashkit. Ishte shumë natyral në të që thoshte. Si duket fatkesisht nuk e kisha për pjesën për gjykuar atë si njeri. Pra pse masa për ta lidhur me atë që theti pak më parë që ne do na konsiderojnë ose na kanë konsideruar ose po të flasim për këto temat. Sot ato që theti pak më parë që thon jemi 2025 akoma këto biseda koncepti mesjetar. Pra edhe ajo që po thonte zotëria nga komentet që vinin gjykoshin më shumë atë. Ashtu, e gjikonin, thonë që oj çfarë thot kjo, sa lert thon çfarë duan ato, ai zotëria tha gjërat më të sakta, i ceku gjërat ashtu siç duheshin, sepse dhe nga Joti, po neve kemi edhe si shprehje më burr këtë. Joti ta fut sot. Joti ta fut. Neve dhe themi, po dhe se besojmë tani, se aty tani ta gjykojmë këtë se shikoj se nuk duam ta besojmë atëherë, është çështja ajo. Kalojmë në fazë tjetër pastaj. Po që ajo ndodh. Njeriu më i afërm është ai që duhet bësh më shumë kujdes. Sepse ai ti di dobësit, ti di mënyrën se si ti vepron, si mendon. Edhe kur ti jepet rasti, po pati atë predispozitën e keqe, ai në momentin e parë që do jep do e shfrytëzoj. Do abuzoj për një përfitim X. Po këto kanë ekzistuar edhe në ato epokat që thon komentuesit, ka qenë edhe të hershme të vjetra se sa vet jeta. Është bërë më vështirë tani. Po, është bërë më vështirë. Shumë më vështirë tani. Kështu që bie poshtë ajo, jemi në 2025-ën. Çka ka 2025-a? Është shtuar teknologjia, asgjë më tepër s'ka ndryshim. Thjesht janë shtuar element për na bërë akoma më të vështirë, më të komplikuar, po na jep ata përshtypje me qenë se neve kemi tani telefona, kemi touch, kemi na futën inteligjencën artificiale tani, po na jep ata përshtypje arrem se ne po përparojmë tani. Po përparon teknologjia, po përparojnë lodrat. Po ti këtu dhe këtu në zemrën edhe në mendje si koncepton, si ndjen. Ku është ndryshimi atje? I vetmi ndryshimi dikush është me atëre dhe sot që njeriu është bërë më dinak.
është më i sofistikuar në hipokrizinë e vet. Ky është një vendim i Ka shkuar më afër atij. Më afër me atë. Gati. Po sepse Nuk dua ta them, por gati është bërë njësh. Po, e di si ka thënë shpesh herë ai, se e kemi nëpër librin e thot shpesh herë ai kur e akuzojnë. Si e bëra unë këtë, tha. E kishte fajin djalli, thoshte, për ata që merren me këtë gjë, dhe e thoshin troç. E kishte fajin ai. U dëgjoi një zë nga toka dhe tha, ajo që bëri ai, as mua s'mishë shkunder mend. E tha vetë djalli, është histori e vërtet kjo. U dëgjova poshtë nga toka, kur po diskutoshin ato dy. Edhe njëri akuzoi sikur atë mendimin e gabori, ja futi djalli. U dëgjoi një zë nga poshtë, se edhe kjo që bëri ky s'm kishte shkuar mend. Edhe mua s'mishë shkunder mend ai që bëni ai, tha. Pra, edhe vetë njeriu është bërë më dinak se sa vetë djalli. Po, më burr. Kjo është e frikshme fare. Kupton? Një bër, pra ne mos e mbuni shumë atë 2025-ën, sepse jemi në periudhën më dinake, më hipokrite, më gjakftote. Është ai muhabeti që bëm çfarë, nuk po gjen një sinqeritet më valla, një njeri transparent, ti ai që duket. Jam me 700 maska më burr. Edhe për shtatën si kameleoni sipas rasteve. Nuk po gjen dot një njeri si puna si ishte ai, si kishte emrin ai filozof i lashtë atje. Gjithmonë e harroj emrin atit. Që kishte dalur me atë fanarin aty në mes të diellit aty dhe kur e pa njerëzit çfarë u boi thon. Ja po kërkoj të gjej një njerëz thoshte. Që ishte para 3000 vjetësh. Po tani edhe sot akoma më vështirë, ëh? Po tani sot mos e prandaj do vija një njeri i veçantë që do drejtoj botën, sepse nuk ka një njeri të denjë, të aftë, një njeri të mirë. Po mirë, kjo mos na çon në drejt asaj rrugës pesimizmit, Alex. Pra, unë kam thënë edhe disa herë tjera me temat që do të jemi të vërtetë në atë se çka shohim. Pra, nuk do të jemi në këtë, do ta heqim atë perden. Prandaj edhe unë këtu po bëj edhe një njoftim që këto videot do të hidhen në një kanal tjetër për shkak se e diskutuam pak edhe me Aleksin që kanë filluar ato mos i të japim rëndësi shumë, por për një arsye që ata që na ndjekin ne na kuptojnë shumë mirë që këto tema janë paksa të sikletshme për të diskutuar në masë gjëra dhe për të bërë publike, për shkak se ç'a bëti, si ka lutë. Mirë? Edhe pak më rrum. Nuk do ushtria aty tjetrin që do të jemi kanal se ne kanë ndikuar pak kjo gjë, kështu që uroj që të shpërndahet sa më shumë fjala, kjo gjë që ne diskutojmë, zgjerohet sa më shumë ky rrethi kjo gjë që ne bëjmë dhe të jemi kontribues në ato gjë që ne bëjmë për njëri tjetrin. Të jemi sa më të fortë dhe kritikues, këshillues dhe sugjerues, se po duket sikur do bim përsëritje dhe do të ketë një kanal tjetër që kemi menduar ta titullojmë Perde. Pra do të jetë ajo perdja. Për perden do të flasim. Për këtë perden ç'a ndodhet? Për perdja këtu, perdja. Do të jetë ajo që ne do të diskutojmë, është ajo perdja që ne e kemi gjithmonë atë luftën. Qoftë edhe ne dy që jemi këtu, se nuk po i konsiderojmë veten asnjëherë në asnjë moment se kemi konsideruar që jemi më të diturit, më të zgjuarit, më të lexuarit, por të ndihmojmë njëri tjetrin për këtë perden. Se për çfarë? Gjeni ju formën, ne gjejmë formën. Për atë perden që shumë kujdesin na i mbajnë vazhdimisht para syve dhe mos shohim më tej. Prandaj ka këtë emrin kod, ky kanal i ri që thot Altini. Për perden, kjo është ajo. Alex, por nuk është qëllimi të kalojmë të fusim njerëzit pesimizëm me këtë që po them. Se e miku ajo, më shkopulla deri. Humor ai. Po ikë pra tash. Pesimizmi sado patjetër lufta ne kemi thonë gjithmonë. Përpiqur sa duhesh e gjen vrimin ato prapë. Është Kto që po themi këtu, që po them që ekziston e mira, akoma njerëz ekziston e mira akoma në këtë botë. Kjo duhet dilja. Kto që po them, nuk po them. Mos ta bëjmë kaq ato e kanë terrët, pra ato na kalojnë në dram tani ta bëj kështu tragjike fare, domethënë. Jeta është e bukur, ka gjëra të mira, ka gjëra shumë pozitive, por e kemi ne në dorë. Jemi ne, është mendja për arsye vendërgjegjësimi, domethënë që të kuptojmë që ku jemi, që të shikojmë të bëjmë një korrigjim të vetja jonë, se tani neve shpesh themi nuk po bëhet kjo, nuk po ngrin ato, nga vetja jonë nis gjithçka. Po kemi rregulluar ne veten tonë, është rregulluar një pjesë e shoqërisë. Kjo është ide. Por çdo kush do ta shohë tek vetja. Në radhë pak. Mos shohim të tjerët. Se ky është një gabim që bëjmë shumica, që themi gjithmonë duam që përmirësimi të vitë duke filluar nga ai tjetri. Po kur duke nisur nga vetja jonë? Është ajo krenaria, ai egoizmi që unë nuk kam gabim. Prapë pjesë e atij, prapë ai po mora ajo është pika më e dobët, ajo është pika
që i luan më shumë kanë përshtypjen. Po, pra egoizmi, egoja, epshet e gjëra. Po, Zoti thotë jeni të përullur. Ai ushqen për ulësinë sepse është vetë përullur. Kurse ky tjetri thotë krenari. Nga ajo që i përbëri shkak që ai ra nga qielli, sa ishte i pari gjitha gjëve, nga krenaria ra. Në të njëjtën gjë do t'i fuset edhe njerëzit. Sepse pati efekt kur ai tha mrozoi mua ajo gjë, po që isha kryengjëll, e jo më këta këtu që janë ai na konsideron milingona ne kacabunj. Prandaj të pa vlerë fare, gjë më e thjeshtë ai po bën që po merret me ne. Po, prandaj i përdor ato ushtarët e vet ai që na spërkasin me helme nga lart neve çdo ditë gati. Na konsideron kacabunj ai do na disefekton. Më gjëro sa kënaqet ai, ai maron kur i shef njerëzit që vriten me njëri tjetrin. Ku ka kështu sherrë gjona aty ke një tuf nga ata që i ke rreth për qark aty. E mamën kur ishim të vjegjim në shkollë atje, sa që plasin në sherrë atje, i mbanim neve ata që shkoshin ti ndanin ata. Ju mos i lëri të ziheshin, kishim qef neve të shohin si ziheshin ata. Atë bën ata. Sa po ka një konflikt, ata rinë të ri, aty i fusin spica, i fusin mendime këtij, i fusin mendime aty. Si thash aty? Si ta tha, ti thuja më të rënda të fjalë, ti shtoje më shumë. Ai tran grusht i bërim shken, të fusin mendime më burr. Ato luajnë të mendimet, është ajo terreni i tyre preferuar imagjinatës. Edhe ata janë duke shtyr tani këta të mëdhenj, që quhen të mëdhenj, që po të shkojnë tani janë gati për sy butonat. Po provojnë në Rusinë, Rusia po e gërsohet tani, që të filloj të bëj atë gabimin e madh, që tani se ja luftën e tretë. Ata janë nga mbas. Unë nuk fajsoj njerëzit. Po këtu ka një luftë midis djajve, si këtu po shohim sikur edhe këtej kemi djaj që po ushqejnë pjesën e Po, të dy krahët ata po i fusin sherr. Edhe ata që quhen mund të jenë gjëja si më të mirat, edhe ata që janë që neve të këqij, që ne erdhëm këtu para të një luftë djajsh, po shohim deri diku. Po, sepse ato pëlqejnë të shohin njerëzit të vriten me njëri tjetrin. E ka qef marrojnë për atë pjesë. Ku ka në një stadium. Mi këto nuk e shohin që ka dhe kosto vetë këta, apo si intereson kjo pjesë. Ato, shiko, një nga deklaratat se do të marrim një mision vetëm me deklaratat që kanë bërë ata. Një nga deklaratat që kanë bërë ata kishin thënë një herë që nuk duam të lëvizë as hija e njeriu mbi sipërfaqen e dheut. Edhe ajo tjetra, edhe sikur të ndërhejon të neve ai 3 minuta të orës, ne i do i kishim shfaros gjithë planetin, gjithë tokën. 3 minuta do shfarosin edhe vetëm më po. Si janë sa që thonë. Kam bërë edhe herë tjetër këtë pyetje, po duket si jo më vetëm se shfaros dot ato, se nuk i bën gjë dot bomba bërthamore atyre. Ata janë frym. Janë si apo. Jo për ata, po them për këta njerëz që po komandojnë ata. Po prapë si intereson ata. Pra këtyre atyre ja rëson trurin, i fut inate, i urrëtie. Jo, e kam më për tek sa që ti më pak se janë edhe biseda të vështira këto dhe jo vetëm për ne dy këtu, por edhe për pjesën tjetër që na dëgjon që ndoshta has edhe vështirësi për të na kuptuar për shkak se është vetë tema e atij. Për flas për botë që ne nuk e kemi të prekshme. Kërkojmë ndjes edhe çi gaz. I dham pak gaz. Por flasim që është një luftë djajsh. Kudo ku ka këto që janë hapur këto frontet e luftës, ose luftë edhe nga të gjitha format, se është luftë vetëm ajo që merr armën, edhe ti filloj kallashin, raketën apo ku diun çfarë format që ose bombën e tjerë. Ktu është lufta e parë. Lufta kryesore kjo, po. Por kemi një luftë djajsh, pra që djajt, ai djalli domethënë që i ka ushqyer tek njerëzit dhe ka veshur pra njerëzit që ne kemi thënë, janë veshur me atë ngjyresat dhe me uniformën e djallit. Pra siç mund të jetë Netanyahu, tjetri, pra që aty ti shërben. Pa hyr, po. Ni shërben aty, por duke u shtypur butoni pra këtu vriten këta. Netanyahu dhe pjesa e këtyre që janë për këtë kisha. E po mirë, ai që do pra këti nuk i intereson edhe po u vranë edhe këto? Djallit vet. Po jo, nuk i intereson. Po ai shikon njerëzit që përdorin shërbëtorët e vet. I shikon me afat skadencë. Me afat skadencë. Ky do ma bëj mua siç ka këtë tonin këtu. Po. Që quhet me epitetin kryeministër, se s'është kryeministër. Aty ti shërben. Ky do më shërbej mua duke filluar që këtu e duke mbaruar këtu. Po arritja të gjës më intereson fare. Si duket fare për ta lidhur pak edhe për ta zbritur pak më poshtë tonë Shqipëri me që se bërë edhe lidhjen e Aleksi, është fiksi ndodhen me politikën shqiptare. Që përdor bandat, që vjen pushtet, pastaj shkon i arreston, i godet, ku diun asgjëson, ja merr gjitha pasuritë, pushtetet, çka kanë ato, dhe nesër del i ban tjetër, del filani, del tjetër, prandaj shohim ne që je para, pushtet, mbahet prapo nga këta.
i hedh prap, vjen një tjetër, edhe puna e atij, domethënë. Atë bën ai. Po të njëjtën gjë bën edhe me Ai ka Viki eksperiencë. Rama të vi Berisha, siç ka qenë Berisha, pjesë po e sistemit janë. Ai ka eksperiencë. Edhe nesër që të vi tjetër kush do vi, po pjesë e sistemit. Që nga Adami deri sot që jetojmë neve kemi 7525 vjet. Ai ka eksperiencë mijëvjeçare, disa mbretër dhe perandor ka kaluar ai. Edhe si ka si gjë fare këta, i lëviz majt gishtit. Ma gjisha. Fare. Do më shërbesh për kaq kohë sa më duhet? Okej. Ti zhduk, ti janë zijet e njerëzve? Po pse se kupton dot njeriu këtë? Po kthehem prap, se herë ikim kështu, herë kthehem prap, prandaj duhet edhe si bisedë. Po pranesh bisedë e lirë kjo, sjell njëra tjetrën. Po si mundet që njeriu nuk e kupton ta arrit ta kuptoj këtë gjë? Ajo është pjesa shumë e vështirë. E vështirë. Duhet ka për shpillin. Për shkak të gjendjes ku ka shkuar, si ka Këtu është punuar shumë në përbot përgjithësi, po sidomos këtu në këtë vendin tonë, ky vendi jon ka ngrënë shumë dru. Ky popull ka vujtur shumë. Janë kujdesur që kur mos ta çojnë atë kokën. Kur mos mendojnë më tepër këto që po diskutojmë ne s'bëhet fjalë. Fjalë nuk bëhet as për shans. Kështu që duhet dinë çik privilegjuar. Ja e kam për shumë për kënaqësi ato që diun ti dini edhe ju. Sigurisht Altini. Po patjetër ne e thamë që mos duhet edhe bimë edhe përsëritje të bëhem mërzitshëm duke ripërsëritur veten atë gjë. Ky është qëllimi im, domethënë që të vi këtu të merrni vesh sa gjëra që janë kujdesur shumë që këtë perdën t'ja u vendosin para syve që mos shikoni më përtej. Nuk e kuptojnë Altin sepse këtu ja kanë nxirr enkas jetën, i kanë bombarduar, ngarkuar me shumë probleme që mos kenë kohë ato të mendojnë më tepër. Sepse nëse jeta do ishte e mirë dhe e bukur këtu, nuk do vunin nga ana ekonomike, nga shumë gjëra, po sidomos ekonomike, atëre do kishin kohë të mendonin. Po duke t'i shtuar hallet dhe problemet, ti nuk ke kohë të mendosh. Ti je aty pastaj. Edhe prandaj mund të na vjen shumë reagime tani të thonë ç'a janë këta kështu, sepse janë aty ata tani. Janë të kufizuar, i ketë kallupit, ai kubi ku ja fut. Ose jo, është edhe ekstremi tjetër, mund të jenë ata që ndoshta kanë probleme si shteti ekonomike etj të ndryshme që mund të kenë, ose mund të jetë ekstremi tjetër që janë të mbushur me të gjitha resurset, mund të jenë shumë pasur, mund të jenë duke bërë një jetë luksi, Edhe kjo është. Sa mrapa bote, pra mund të jetë pala tjetër që ne tham pak më parë. Po, është e njëjta gjë, po thjesht ndryshon pozicioni. Po, janë dy pole të kundërta që nuk afrohen fare, të hedhin hapi që edhe ky të zbresi paksa, por edhe ky tjetri mendoj për te asaj tjetër se çfarë është më e rëndësishme. Si ndoshta edhe ajo gjendja ekonomike e dobët ose etj, ne në fundja këtu jemi për një test, për një sprovë. Po, test. Pra, siç mund të jetë një sprovë që ne mund kemi me 10-ra, 100-ra në jetën tonë, po kjo është ajo sprova që i përmban gjitha këto sprovat e tjera. Po, edhe ata kujdesen që ti mos dalësh me sukses në këtij testi. Mos përgjigjesh, mos ta kalosh të jetën, mos kuptosh qëllimin e jetës. Të kaloj kjo jeta koha kësaj e vyrë, shumë e vyrë kësaj jete, se varet përjetësia nga kjo jetë që po bëjmë. Po, prandaj thash është test. Po, ata kujdesen që ti të dështosh, të marrësh 4. Të kaloj koha e vyrë kësaj jetës pa kuptuar asgjë. Edhe pastaj në fund fare kur jeni në ato duke përdor këto dy ekstremet që the. Ti kur s'ke do përpiqesh të mbijetosh, jo të jetosh, të mbijetosh. Ose të fusim në këtë botën dehse, që ne kemi thënë edhe herë. Po, ajo është pasaj kur ke. Kur ke. Ajo është pjesa e dehjes, do të thënë, ti ke mirëqenie pafund. Je në tymna, je në ajër komplet, po. Po, je kështu komplet edhe mendon ti se aty tani ti gjithë tjerët janë milingona, ti je mbreti i xhunglës. Cila ndodh më shumë nga këta pra? Edhe aty humbet, nuk mendon. Nga këta dy realitetet në Shqipëri, në realitetin tonë, cila anon më shumë pra? E para. Kjo e skamjes e varfëri. Fatkeqësisht, po. Ajo dominon. Tani u bë dhe një statistikë biles edhe kishin thënë që 1 miliard nga gjithë njerëzit në botë janë në varfëri të tejskajshme. 1 miliard, çfarë? Nga 8 miliard, 1 miliard. Po, 1 miliard, po nuk është pak. Botës. Po që janë kështu varfëri të lëndisur komplet po themi. Se ka dhe pjesa që është e mesme që quhet, që dhe ato nuk është. Nëse ato po mundojnë ta zgjidhsojnë fare shtresën e mesme, ato duhen që ta. Po, do ta godisin këtë sepse shtesa e mesme është urë lidhse midis të dyja këtyre anëve. Do ta zhdukin që të ekzistojnë të dyja ekstremet pastaj. Po. Për shkak që tham, po e vërtetë, realisht nëse kish mendu fare as për të diskutuar këto, as të prizën nuk shkuam, pra e nisën për ëndrrat dhe astrologjinë që shkoi, pastaj kaluan një nivel tjetër që edhe këto dhe ëndrat, mund të jenë nga ajo, si shpjegoi 3 forma që tha Aleksi, por ajo që e bë paksa më
më ndërlidhëse ose më të shpeshtë për t'i kushtuar më shumë rëndësi është pjesa e shpjegimit të ëndrave që lidh me astrologjinë, pra që tjetë si faktor përhumbës që ti të shkëputesh fare dhe t'japi edhe informacioni. Shkëputja ndodh edhe kur je zgjuar. Nuk është shpreha prapë që thot populli. Që ëndër me sy hap. Shëndër me sy hap. Edhe ajo ëndër është ajo. Po. Ti po jeton një tym në ato realisht. Ajo mirëqenie që ti kujton se ke atje, është sa zjat ai tymi cigare si kur i fryn. Ai sa do zjasi. Po ti kujton se do zjasi për gjithmonë. Këto janë ato sprova të jetës. Këto janë ato sprova që ne themi ama pe atë që jetoj 45 vite, 10 vite, 20 vite i pasur, vjen një moment që është pastaj ja si e bën. Janë gjëra që ne janë. Do bëj një urim për ata që kanë shumë para, ata që bëjnë atë ëndër ekstreme. Do bëj një urim. Uroj me gjithë zemër, ju që keni shumë para që s'dini ku t'i çoni, të gjeni një mënyrë që kur të kaloni nga ajo bota tjetër, ti merrni me vete. Që të ndjen të kënaqur për se sa do thoshit ne shpërndajmë edhe në të tjerë. Jo, atë nuk e bën ata. Jo, e di pse. Ndodh ajo. Se un po mendoja këtë se do thon pastaj se ka nga ata që thon po çon valla, çfarë rrin aty si çon nga karrika diku. Pse ai që i ka ato pasuri ka edhe nga ata që kanë edhe me djerë, s'kan punuar, janë... Ata hajnë bukë veç ato janë të nderuar, je shkatelet atyre. Mund t'im pjesa masa tjetra që do të na komentoj të thonë, po mirë më dha, rri bëj laka aty ti, folje dhe pëjt komenton pastaj pasurinë e tjetrit se si ka shu, si i zoti, i pa aftë. Po i lumt ati, ti ishte njish, e që pastaj se ja futi tjerëve, bëri mbretërinë e ti duke mbi gjakun dhe kufomat e të tjerëve. Kështë një video që më doli sot në rrjetet sociale, ishte tek se një gazetar i bën ti pacollit. I bën një pyetje, thotë sa ka qenë shifra më e lartë që ke xhiruar brenda ditës, pra që ke të shkthyer investimin me miliarda ata. Edhe brenda ditës imagjino një njerëz si Pacolli që ka xhiruar brenda ditës, një shqiptar ka xhiruar brenda ditës miliarda që ka fituar, që ka pasur kthim të investimit të tij. Do i marr me vete. Dhe i. Këtë nuk e mendojnë këta. Shikon, për ne është quhet mirë thatë fjalën. Këto janë të dehur. Se asnjëherë nuk e mendojnë. Ore, atyre është kthyer në qëllim vetëm fakti që të mbledhin, mblodhen me shoku. Po këto dalin edhe bën kontribute, gjëra, ndihmojnë njerëzit. Po duhet që sepse e di që do paragjykohen edhe i duhet ajo pjesës të CV-së. Po të vesh një kostum tjetër, se edhe Madonna bënte kështu, çonte fonde pafund atyre fëmijëve që vuajnë për ushqim në Afrikë. Janë pjesë e CV-së ato. Po nuk ose janë ato bamirëset e mëdhenj, siç se edhe Bill Gates filantrop quhet. Kupton, bën ai kështu, po e dim që është kriminal realisht. Kupton, janë për CV këto. Po pse e gjykon kështu Alex? Do të dalësh tek ajo që thuash që ai që e bën me zemër, s'ka nevojë që ta bëj publike, do thuash apo? Po, ajo është shenja treguesi më i mirë, sepse siç e themi, si kemi te ungjilli, mos ta marrë vesh e majta se ç'a bën e djatha. Domethënë, aq sekrete duhet jetë ajo. As duhet me njëra tjetër mos merren vesh. E bëre, hiqe, haroje. Mos e rit tani çushje, shikon, jam njish, bëj gjëra të mira. Kape ajo pastaj deheja, deliri i krenarisë që ne e cekëm pak më parë. Alex, duhet të falenderoj shumë për kohën dhe gjithë këto mesazhe kaq të mira dhe shumë të rëndësishme për jetën që i ndam me njëri tjetrin, por edhe me gjithë ata që na ndoqën. Një mesazh për sa i përket ëndrrës dhe astrologjisë, gjithë këtyre. Bashkën. Gjithë aty janë. Ne drejt kësaj rruge e orientuam dhe degëzime një ditë rrugë. Një mesazh ose një thirrje ndoshta për ata njerëz që kanë krijuar një lloj varësie, le të themi. Ose mund të ketë edhe njerëz fal Zotit që ndoshta mund të jenë ato hapat e parë drejt saj që ne mund të jemi ata që mund t'i tërheqin, të themi që ore prit se ato që janë në hapat e para e kanë mundësinë më të madhe që të tërhiqin sa është koha. Sa më shumë dini duke ecur, aq më shumë do e harroni rrugën e kthimit. Kurse ato që kanë bërë shumë rrugë, edhe janë ajo pjesa e glabërimit, se glabërimi është ajo realisht, mund ta ndryshoni. Bëjnë atë klikun e vogël të mendjes, takojnë trurin, ato janë gjithë. Luftoni fort me veten, Po, e keni brenda, domethënë përgjigjen e keni brenda juaj. Luftoni, thoni, ato janë broçkulla me bisht, janë budalliqe, ju mbajnë aty, po ju thithin energjinë, po ju shfrytëzojnë duke përdorur atë kureshtjen, ajo kureshtje, atë po përdorin. Duan të përfitojnë nga ju, siç bëjnë dhe shumë të tjerë, siç bëjnë dhe politikanët edhe të tjerë që duan të shfrytëzojnë mbi njerëzit. Atë gjë bëjnë dhe ata, po e bën në forma të ndryshme, në këtë formë që po diskutojmë tani.
mos i dëgjoni, mos i kushtoni më rëndësi, nuk ka që u duhet të ardhmja, Zoti enka se ka mbajtur të fshehur të ardhmen, sepse edhe kjo është një pjesë e bukur të asaj jete, sepse po ta dinim ne se çfarë do ndodhi nesër pas nesër, munget elementi surprizës, surpriza, sa që nuk dihet është ajo që e bën të bukur jetën. Hiqni dorë, edhe nga ata astrologët që dalin në televizor, as ai Jorgo, kush kanali ishte që se do ta. Gjithë ne ku nuk dalin ato. Te Rudina më duket se dele. Gjithandej. Sa ai Rudina ka ca të ftuar atje që ata janë për t'i udhë ner. Nuk e di, ai është emision shumë i poshtë. Mos bë pjesë aty. Jo, se dhe ajo shtyn të njerëzit që të vaksinohen. Rodina, je yllbodhe, nëse na ndjek dhe të vje kjo video, ky mesazh që po ashtu, Aleksi ka ca rezervë për mua, ke konsiderata më të mëdha. Yllbodhe je. I shërbes sistemit dhe ajo. Se gjatë kohës vaksinimit thoshte idiota, budallëm, pse nuk vaksinoheni? Dhe na ofendonte biles. Tani do të vi edhe ty. Bën ca të ftuar ca Jorgo aty, ca Meri, ajo Meri më si mund t'i besoni këtyre njerëzve më valla se s'po nëse uroj verë. Meri, o yllbodhe. Je si shpirt. Edhe gazin lëshoje, se dalon vet. Lëshoj 25, Ishte ajo fizika. Po ka qenë me pasi janë transformuar ato. Vim për sa i bëhen Po ajo dalin kështu. Se kuptojnë që ajo. Por ai shumë janë transformuar sa që ka kaluar më shumë magjistricat, se sa tek njerëzit normal. Ajo do vëmendje më përse kuptojnë këtë që thjesht do vëmendje. Nga Big Brother i kaloi prapë aty ku ishte, filloi prapë me ato prallat. Punën, imagjino sa lekë. Fillon del aty me ca fryrje, me ca kështu të fytyra, me ca kështu. Manekin komplet. Po ajo kupton çka ka dalë aty, më jam kujton ca kështu. Rreth do na hedhin gjyq kot do thotë janë. Meri. Po, vazhdo lexo gurat aty lart që quajnë. Po kur e bën kështu ata që marrin për shembull marrin atë që kanë thënë për një shenjë, marrin atë para një muaji, e fusin ke shenja tjetër, i ngatrojnë bëni lëmsh aty siç kemi me karremin me grepin që i fusin. Po, i ndryshojnë karremin. I marrin nga të dhënat nga këto horoskopet e jashtëtetit, i përkthejnë në shqip, se ka një laptop aty ai orga i laptop aty dhe i lexon aty ai. Edhe ju që rini aty laka, gri sallat aty. Fillo po, edhe njerëzit aty që rini aty, mund vjen gjina për këta, se ata e kanë bë zgjidhjen e tyre. Si mundet pra robi, domethënë. E kanë bë zgjidhjen ata. Si mundet domethënë të ketë të presja ai, çfarë do thotë Jorgo, çfarë do thotë Meri, kupton? Rriti gozhdohesh para televizorit, të kur të dalë horoskopi, domethënë ka njerëz që i derdhet qumshi, i thartohet kosi, i digjet gjella, mezi pret Jorgo ku jemër Jorgo. Mezi pret që të trajtohet shenja e vet aty. Shenja e vet. Au ja tani erdhi radha, doni më mirë imja, kupton? Imagjino bukur hyn kjo pastaj që shenja e një të afërm ose një shoku, ka dalë keq mori telefon. Hemi, e dëgjove, është shenja jote, kishe kështu ti, po mos din nga shtëpia. Edhe e rri në shtëpi vdes në shtëpi. Po, sepse Briciapi kishte më shumë promisa se Demi dhe kështu gjonash. Edhe fiksohen një herë, mos dilni nga shtëpia se kështu ka mendon ajo. I ndon më në shtëpi pastaj. Se u bë parashikimi. Ataku aty edhe vdiq edhe thotë shef, i doli vërtet. Po, ato mendimet e gabuara. Vdiqej. Po, ndodhej, besoj atë gjë. Ne besojmë se ka vdek vet ai më. Ai vetë ka ushqyer atë gjë, ka kap edhe i. Mendimet kanë forcë, kanë fuqi. Mos jepni fuqi mendimeve, se po besuat mendimet e gabuara, aty pastaj rrezikoni mendimet e gabuara, rrezikojnë rënd shëndetin mendor. Nëse ne kemi shumë për të folur për këtë, ka shumë tema, shumë e gjatë kjo gjëja, por e hodhëm si piknisje ngacmuese, duke ardhur si më ka ardhur mua si gjë domethënë që propozova si temë tek Aleksi. Por duke parë, ne po i presim me padurim komentet, pyetjet, sugjerimet tuaja, ose edhe raste tjera që ose dini për këtë që ne diskutuam përsa përket ëndrave ose astrologjisë, njerëzve, eksperiencave, historive që keni dëgjuar nga të afërt, miq, shokët tuaj, që çfarë lidhjesh mund të na bëni edhe koment që ndoshta ne mund ta vazhdojmë edhe si vazhdimsi të këtij episodi, ndoshta edhe për video dhe pjesë të tjera për të qenë më konkret. Po, nëse ka paqartësi. Po. Mund të pyesim Aleksin pse jo brenda mundësive, më aq sa do mundemi të kthejmë përgjigje. Po, fiks. Se mos duket sikur po bëjmë edhe ne Jorgo me Meri, kupton? Edhe të bëjmë shumë me pyetje, po. Do them ato që di, ato që s'di mund kërkoj, po nuk i di të gjitha. Kupton, vetëm ai mund i di të gjitha. Do pyesi Jorgon edhe ky. Ose do përfundoj edhe aty. Aleks, sot e kthym pak sa edhe një natyrë tjetër, edhe nga fund pak njëri tjetrin, futëm pak doza le të themi humori, për shkak se unë nuk dua që të jo vetëm unë, por edhe Aleksi e kam bindje që të duket sikur është kjo gjëja
duket kaq e frikshme ose kaq e sert, kaq e vështirë për tu përqafuar, por realisht është shumë e thjeshtë. Ka gjithmonë zgjidhje, ta dini këtë gjë. Ka zgjedhje. Ti jeni vetja sa më afër atij që ju ka krijuar. Është luftë e fortë, por kjo është, prandaj jemi këtu ku jemi. Prandaj jemi në këtë botë, nuk zgjodhëm ne, na sotëm. Kështu që jemi detyruar të luftojmë për të mirën, për të përqafuar të mirën. Kur mos u dorëzoni. Alex, të falenderoj shumë. Gjithashtu dhe unë faleminderit për ftesën. Ishte kënaqësi edhe për gjithë ju që na ndoqët. Ju përshëndesim, do të jemi në takime të tjera, patjetër, për më të mirën. Përshëndes, jeni mirë.